Duli keni bërë detyrën në shtëpi, një fitore e pasur që në pjesën e parë. Me disa mungesa. Në rallë parë, duhet të falenderoj futbollistët për lojën e bukur, për lojën me grinj, me dëshirë. Kanë zbatuar detyrat me përpikmërinë më të madhe sot, duke pas përballë një kundërshtar me emër dhe një ekip që lutet futboll jashtëzakonisht mirë. Dhe loja ishte e luftuar gjatë gjithë 90 minutave, ku për këtë merit kanë lojtarët e mbrojtjes tonë, mes fushës dhe të sulmit, të cilët ishin unison mendimi dhe veprimi. Besoj se sot nuk ka për thënë fjalë shumë, sepse u pa në fushë lëvizshmëri, konkludim, gjujtje në port, humbje rastesh, pra sot skuadra shpalosi vlera shumë të mira. Duhet falenderoj të gjithë çunat, por në mënyrë të veçantë do të falenderoj këta djemë të ri, të cilët luajtën sot edhe e afirmuan veten jo si ndeshje tjera, luajtën më me dëshirë, luajtën me pak gabime dhe i dhanë përparësi veprimeve sulmuese. Por gjithmonë skuadra jonë mbështetet te lojtarët e vjetër me eksperiencë, të cilët janë, duhet edhe rradhën tjetër do të kisha përmend Banushin, i cili na luajti me Surum me 39 të mbratur në Lezhë dhe na dha pikën, edhe këtë ndeshje Çokaj dhe Banushaj dhe Rustemaj dhe gjithë pjesëtarët tjerë me Kukaj, i cili luajti i dëmtuar deri në fund, dhe këto janë ato pra që i duhet një skuadre, duhet shpirt gare, vendosmëri dhe unitet mendimi dhe veprimi. Suksese profe. Të uroj gjithë mirat dhe ty bashkim, por urimet më të mira i takojnë skuadrës së Veleçikut, e cila ka arrit një grumbullim pikësh të pa parashikuar. Faleminderit. Faleminderit.